Horoskopi për muaj nëntor Parashikimi për shenjën e gafores A fërdita rral takohet me të dashurin e saj Marsin, por kjo është eksaktësisht ajo që do të ndodhë në datën 2 nëntor. Këta të dashur kozmik do të takohet në shtëpin tuaj të tretë të sektorit të odhëtimeve. Nësi keni disa ditë pushime shëshpeti, fillimi nëntori do të jetë java e duhurë. Nëse nuk pushoni do të ditët e para të nëntorit, gjithashtu do të jenë fantastike për udhëtime pune, pasi rezultate do të ngrenë statusin tuaj profesional. Nëse jeni beqar, mundësia që të gjeni dhe të shioni një romans në një lidhjet e re dhe ndoshtat e gjatë, do të jetë e madhe këtë muaj pas hënës e re të datës një mbëdhjet nëntorë. Për tre vite, kur doj që keni pasur një hën të resh prez dhënse në sektorin e romansës, tranzicioni Saturnit i ka limituar mundësit tuaja. Saturni u largua nga sektori juaj dashuris në mes të shtatorit dhe nuk do të rikthejet për disa dekada, por kjo periud ju dha disa mësimet të vyra për dashurin. Për herë të parë keni një arsye të vlefshme për të qenë optimist rreth gjetjes së dashurisë që mund të jetë e qëndrueshme dhe e besueshme në të ardhmen. Opsionet tuaja të reja do të jenë vërtet premtuese, por edhe ju duhet të bëni pjesën tuaj. Jini bujar dhe të hapur ndaj njerëzve të llojeve të ndryshme dhe shihni ditët e para pas hënës së re më 11 nëntor në si një aventurë. Kjo është një nga hënat e plota më të mira të këtij viti, kështu që ju jo presin shumë gjëra. Vendi ku keni më shumë gjasa për të takuar një partner të ri do të jetë një udhëtim i shkurtër, jo shumë larg bazës suaj ose në një prezantim nga një familjar. Rrjedha e parave duket se do të ngushtohet gjatë fundit të muajit kur Hëna plot me 25 nëntor bashkohet me Saturnin në fushën e punës. Një nga ditët më të vështira të vitit për paratë dhe të ardhurat do të jetë data 29 nëntor. Nuk është dita e duhur për të kërkuar ndere nga një person i rëndësishëm sepse me shumë mundësi do t'ju braktisin. Ngarkesa do të jetë në madhe si në punë, ashtu edhe në shtëpi gjatë kësaj kohë, ndaj do t'ju duhet të përgatis një vetën që të mos rëzoheni. Marsi do të ketë kaluar në sektorin tuaj të shtëpis nga 22 nëntori dheri më 3 janar dhe do të jeni duke planifikuar përgatitje në shtëpis për festat. Nëse ju duhet të bëni punë në shtëpi ose të ndërtoni një zyrë brënda saj, atëherë filloni sepse do të bëni një progres të habitëshëm.